Që na kena rrimë valte. Ja, të s'nalet rrima. Këti s'ka kur të viqa, hamo viqa kësi. Që në garazh jam. Garazh poshtë, nxehtë. Dule edhe i zaj cigare, për jashtë hina, nxehtë. S'ka. As kerret nuk nardhin këty. E le mo gjinja. Jo atje. Ja baba, ja nona, ja kne, ja ne, ja. I një që pe këtu, i ti një shku rrrë, atje, i kini morë në qafë thëmin, tash kanë mu këqit thëmija, kanë më smu atje në Kosovë, thëmija, edhe që në mësu kanë diaspor, të ngu babën e nonën, po dollë, hajde shkoj në votoj në Kurtoviqin, në Kosovë. Ha, foqja zezë. Basinur, piskat e piskat e piskat, që rrim të në onë qëre, ka e rrim. S'ka dhe në malë me shku atje, midis mali, ka rrim. Pasha zu. Edhe ka nxemje, edhe në malë. Janë do nxemje mu është me nxe durët. Unë ju kom paraqit realitet gjithmonë për që ata edhe këty në spë konvenon se pse po kallëzot i drejt. Po në drejt po kallëzoj se po më dhimet ai popull o vëlla. Shkon të hjek atje. Ju ka bëni sefa, keni rrym, keni uj, i keni thminë e sigurt, janë krejt senet nivel, se këty nuk ka Kurtoviqa, Hamoviqa, Agim Bahtira, e, Pacolla, Çpkacolla, Pacova, kësi bosha, hamoma e, e kësi farë greke hamom, po këtë vetën këta vetë, ta shesin budall në kry atje. Para që ata dhe i keni po senet ty, që unë ja ju shkoni në Kosovë, për inatit të ushtrisë çlirimtare, për inatit Hashimit, për inatit dëshmorëve, hajde të votojmë kush do qoftë ai, edhe shka nëse është vot, me votu, qysh është e boci, gjynah është, unë e flas drejt. Ju betohem që po shkoj që tash po dal ndoshin në mal, që s'ka ndriçim midis mali në Suedi që e kryt. Se për parqe për në të nëndë, ka dritë. As një herë që 36 vjet rryma s'na u ka nalë në Suedi. As ujtja. Që ka ndodhë në Kosovë? Po unë e vetë kom përjetu një dimën atje. Shka kom hjek? Tamam në qëshë me gjithë, s'ka rrymë. Hop, kire del jashtë, rrjetë në për kafe gjithë ditën, te vike. Tamam nuk kthesha, ape të nalke, se për ujë mos lasëm. Pas në bonor ujë mirë, mos pas, s'ki ujë heq, s'ka në kurgjon. Ky kampion i Drenasit, ky veç ka rajt. S'ka ujë. E tani më quve, e me ardhe me votue njerëz që si, e me apo sherrin juve, është gjynah. Jeni të bindun që në gjynah jeni hi. Në Kosovë që shkoni i votoni njerëz të cilët ja hanë i darën e fukaras. Quhet ky Kurtoviqi tash, ka 100 euro, kështë po jau qes pensionista fëmijëve. Këto janë me ble votat. Këto janë me ble votat. 4 ditë para zgjedhjeve. Budallën me vetë krejt një që s'ka të runë heq, atë për vota e ka. S'ban kështu. Kjo është tragjedia më e madhe. Pasi nur ka folë realitet, flas edhe naj ditë dej me të 28-in, që s'merrni vesh, që doni kur të veç, hamo veç, që doni që ashtu, grahni jo, unë e veç kam me dalë, pasha natën e sontit edhe kam ja urue. Që ja që të një atina votën, kam me ja urue, kam me thonë, që tash ti e di shka ban. Sa ma shumë që ti shtipsh, sa ma shumë që ti shtrësh, bili, bili edhe me mujt, edhe stupsin mi kry mi amojt, aq ma shumë kanë me të votu. Qështu po doni ju, grani qështu. Unë nuk jam për këtë punë, se unë mu më dhimet e popull, mu më dhimet e gjak që ju derdh, mu më dhimen ata njerëz që jetojnë, as kanë spitale. As nuk kanë gurë e rrosa, as kanë ambulanca, janë ato ambulanca, po s'funksionojnë. Jum konë une, kur ke pandemia, 5 javë ditë në Prishtinë, me shokë gjithë spital. E kum pa çfarë gjendje të mjerueshme janë. Policia e ka një uniformë që 5 vjet vesh desh qaton. E, mos flasëm për sene shtrejtime ato në katastrofë. Tash rryma, kjo veç nisë rro, ku, ku pe janori që ka me ju bo, edhe 200% ka me ju ngjitë, se Hamoviqi vetet atje. Dejona Mihali, Hamoviqi, ai Berisha, këta, këta tregtinë e bojnë. E morrin pe Kosove rrymën e çojnë Serbi. Pe Serbie duhet mi ble Kosova rrymën e vet. 10 fish ma shtrejt. Këty tani bëhet tregtia mes tyne, ju jesin qindra miliona në xhep, edhe këta pasunohen, juve ju këqiten. Që ky është realiteti? Unë gjithë kom folë realitet, edhe apet flas realitetin, kush do me besu, beson, kush s'do me besu, ani, shani ju një herë, po keni me shajt vetë vetën masanej. Vetë vetën keni me shajt. Pacinur, po ju thot, Nëse doni me pas dritë, nëse doni mos mi çu gjak poshtë dëshmorëve, nëse doni Kosova mi morë komt edhe një herë, votone Bedri Hamzën. Nëse nuk doni, nëse doni fukarallak, s'doni rrymë, po doni sovranitet atje në tonë që s'ka lidhje sovraniteti hiq, absolut sovranitet ata kanë pas gjithmonë edhe kanë hala, as s'pagujnë rrymë, ata nxehen me, me nxehmi edhe për jashtë i kishin shumë nxehmi të shkijet, po ju keni me hjek, ju keni me vujt, edhe kë, kë në fund thot, lumi i lumi, që mi ka qitë zoti këta budall për mas, edhe më thujnë, babë, Edhe po më thonë, besë gratë, qikat e krejt më japin se kanë gajle, ja ku shpërla trunin, ja ku më pshurë në ta, edhe shyqyr zotit që këta budall i kam për mas. Qështu ka me thonë në fund kë? Ndoshta i besoni, ndoshta mos besoni. Natën e mirë, respekt nga Bacanur.